Gjimnazia Niminga synon që në këtë vit të ri arsimor të vijojë rezultatet e larta dhe pozitive. Ky vit i ri arsimor ka startuar mbar dhe pa probleme për këtë gjimnaz. Nxënësit kanë marrë udhëzimet përkatëse që duhet të ndjekin në ditët në vijim dhe në të gjithë këtë vit të ri arsimor. Drejtoresha e kësaj shkolle Alma Bakiu flet për nisjen e vitit të ri arsimor dhe për masat e marra. Ne nisëm sot. Si ditë e parë, gjithçka nisi me ndarjen dhe planifikimin e nxënësve nëpër klasa, sidomos për nxënësit e klasave dieta që vijnë për herë të parë në gjimnazin tonë. Them që është një fillim i mbar. Kemi pasur numrin e duhur të nxënësve për të hapur tri paralele të klasave të dieta. Sot jemi marrë me procedurat ligjore për nxënësit që do të përfitojnë edhe këtë vit librat falas. Jemi qenë të kujdesshëm, kemi qenë të kujdesshëm për t'ju bërë të ditur rregullore në shkollës, për t'u njohur me mësuesit që do t'ju japin mësim, për të marrë masat paraprake për ta nisur mbar këtë vit dhe themi që do të jetë një vit i mbar i suksesshëm. Por cila do të jenë rrisit në këtë vit të ri arsimor për gjimnazin Jani Minga? Në planin ligjor jo. Ne do të vazhdojmë me turin siç kemi qenë edhe vitin e shkuar. Rrisia e vetme është që do të përpiqemi këtë vit të jemi edhe më të ingranuar kundrejt dëshirave dhe nevojave të nxënësve dhe të përpiqemi që t'u japim mundësi sa më të mira për të realizuar objektivat e tyre. Që vështirësi për klasat e dieta, ndoshta do të ishte më mirë nëse ndarja rajonale do të zbatoj me korektësi, po gjithsesi ja dolëm që të hapim paralelet e domosdoshme për të ruajtur viju e shmërinë e ngarkesave të mësuesve dhe viju e shmërinë e shkollës. Gjimnazia Niminga premton rezultate të larta dhe pozitive edhe këtë vit të ri mësimor që sapo ka startuar.